në 17 vjetore në vrasës e Fehmi Agandit, të gjithë e pranojnë se shtatorja e ti për balë fakultetit të filologjisë nuk po mirë mbahet, por fajn nuk e merë për sipër askush. Ndërtuesi kësaj shtatorje, Luan Mulliqi, brengoset më shumë për hapsirën për rreth saj, me pllakat e thyera e mbeturina. Nuk jam i kënaqur me mirëmbajtjen e kësaj shtatorje, ashtu si shumë shtatorëve tjera. Ajo çfarë më pengon më shumë është hapësira për rreth, ajo duhet të mirëmbahet. Komuna e Prishtinës sot se për mirëmbajtjen e kësaj statuje përgjegjës është universiteti, për shkak se statuja ndodhet në kampusin e tij. Esat Kilmendi, sekretari përgjithshëm i UP-s, vlerëson se mirëmbajtja është e vështirë. Në kampus kanë qasje të gjithë qytetarët dhe jo vetëm studentët, është e pamundur të mbikëqyret sepse nuk kemi sisteme të kamerave jashtë dhe normalisht që bëhet e papastër. Kjo statuje bronz, përveç mbeturinave, është e shëmtuar edhe nga ndryshimi i ngjyrës vende-vende për shkak të ngjyrosjes, si dhe mbishkrimeve të palexueshme me ngjyrë.